Policia e Florës ka arrestuar një 31 vjeçar në kërkim për vjedhje me dhunë, ndërsa në makinën me cilën u thonte mbante edhe një armë tip pistolet. Operacionin për arrestimin e Jurgen Zotaj u zhvillua nga Delta Force në bashkëpunim me policinë e Florës, ndërkohë që në pranga ka rënë edhe pasagjeri në këtë automjet, shtetasi Ermal Binjaku. Ai akuzohet për moskallëzim krimi. Dy të rinj të ndaluan në vendin e quajtur Fusha e Murrës në fshatin Kot. Gjatë kontrollit fizik, shtetasit Jurgen Zotaj u gjet një armë zjarri pistolet me krëhër dhe municion luftarak, të cilat u sekuestruan në cilësinë e provës materiale bashkë me automjetin. Pas verifikimeve të bëra për Zotajn, rezultoi që ai ishte shpallur në kërkim, pasi gjykata e Lushnjës në vitin 2022 i kishte caktuar masën arrest në burg për veprën penale vjedhje me dhunë e kryer në bashkëpunim.